Do të ecim me të tjera është villime ku një 39 vjeçar humbi jetën mbrëmjen e dieshme pas një sherrri me thika në qytetin e Elbasanit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 21 të mbrëmjes së 26 majit në lagjen Haxhias, në vendin e quajtur Kryqëzimi i Lazarenëve. Policia arrestoi edhe disa orë më vonë Dvingjinin, 38 vjeç, banues në Elbasan, si autor të dyshuar. Arrestimi i tij u bë pasi në lagjen Haxhias, gjatë një konflikti për motive të dobta, ka plagosur me thikë shtetasin RP, 39 vjeç, banues në Elbasan, i cili ka gjetur vdekje në spitalin e traumës në Tiranë. Flitet se mes viktimës dhe autorit ka pasur edhe konflikte të vjetra. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Elbasan për veprime të mëtejshme për veprën penale vrasje me dashje dhe provimi dhe mbajtja pa leje armëve të ftohta, parashikuar nga nenet 76 dhe 279 të kodit penal.